Por ndryshe nga çfarë mendon Partia Demokratike, lëkundjet e tërmetit duket se kanë lënë gjurmë edhe në godinën e Teatrit Kombëtar. Sikundër shihet edhe në këto foto, Bashkia e Tiranës thotë se nga lëkundjet u konstatua shkëputje e soletës nga kolona, ndërsa ka patur edhe plasaritje, çka janë problematike për rënjen e strukturave. Gjithashtu janë vërejtur edhe çarje në arkitrarët. Sipas bashkisë, nëse lëkundjet e tërmetit do të kishin ndodhur gjatë një shfaqjeje, situata do të ishte edhe më alarmante, për shkak edhe të panikut të spektatorëve, pasi godina aktuale ka vetëm një derë kryesore.